Në fakt, natën e parë unë kisha pasotoble. Edhe si e tillë është komplet diçka jashtë karakterit tim, jashtë asaj çka unë mund të suportoj në vetë. Megjithatë, mendoj që si natën e parë shkoi mirë. Kisha një penalizim tepër të vogël i cili kishte punë me veshin, jo me mua. Megjithatë dhe opinionet, edhe njerëzit që kanë takuar gjatë kohës që mbaroi spektakli kanë qenë pozitive. Ndërsa për natën e dytë avantazhi im është e parë se kapje veshje. Fakti që e kam fustanin tepër të shkurtër. Nata e dytë unë e përcjellëm me mapë, është një lloj kërcimi i cili shkon 100% karakterit tim. Është një lloj kërcimi që të cilën e dashuroj dhe mendoj se do jap maksimumin.